Në mirë mëgjesit, nderuar teleshikues, lidhe me kolegen Flora Magjaraj, tasha jo është në një vend tjetër në Prishtin. Ku je, Flora? Qka është ajo pamje prapa teje? Të thuaj pa. Alketa, po besoj që po më dëgjon se këtu janë duke zhvilluar punime dhe sigurisht ka gojja zhurmë. Jemi këtu tek bregu i Diellit, ku janë duke vazhduar punimet në kuadër të projektit për zgjerimin dhe rehabilitimin e rjetit të ngrojes. Ashtu sigurisht që po edhe e shefni, gypat e stërvjetruar janë duke u zëvëndsuar me ata të rinj dhe sigurisht e standardeve më të larta ndërkombëtare. Punimet, si duket, ashtu edhe si që kanë dhënë edhe në njoftim, janë duke u zhvilluar me intenzitet të shpejt. Alketa, sigurisht edhe po i shihni këto gypat përderisa ne edhe do lëvizim në këtë pjesë. Po bëhet një punë sigurisht e madhe përderisa kanë qenë gypat stërvjetruar, ashtu si që thash edhe ka vite që kanë qenë në atë formë të tillë përderisa një formë e tjetër tani gypave të rinë. Sigurisht është një punë e madhe nga ana e termokosit që po bëhet edhe këtu punëtorët shihen që janë duke i zhvilluar punimet vazhdimisht. Përveç kësaj, termokos pas përfundimit të këtyre gypave vazhdojnë edhe me vendosjen e disa matësve të ngrojes në radiator dhe kjo sigurisht bëhet çdo herë në zonat e caktuara. Ky instalim i u mundëson qytetarëve matjen e shpenzimeve të energjisë termike në se cilë njësi banesore dhe në këtë mënyrë qytetarët do të paguajnë aqë sa shpenzojnë. Po besoj që ky është një njoftim shumë i mirë për qytetarët, përderisa më herët e dim se si është bërë ndoshta edhe pagesa e shpenzimeve nga ana e banorëve, ndërsa tani se cilë me anë të matësit do të paguaj aqë sa shpenzon. Dim që ky projekt dhe punimet janë duke u realizuar me fondet e ndara nga qeveria gjermane dhe qeveria e Luksemburgut nëpërmjet Bankës Gjermane për zhvillim dhe bashkëfinancim nga Termokos. Alketa, po besoj që po më dëgjon. Po edhe po më pëlqen këtë mënyra se si e trajtove çështjen realisht rrjeti i ekzistues i ngrohtores së qytetit natyrisht po shtrihet edhe në disa lagje ku nuk ishte më përpara, bëhet mirë pse ndodh kështu, qytetarët do të kenë mundësi të paguajnë për atë sa shpenzojnë, mos u vinë tarifat e larta të energjisë elektrike siç është për shembull përdorimi i ngrojes me rrymë dhe të tjera dhe në këtë formë shumë mirë pse shumë qytetarë inkuadrohen edhe në rrjetin ekzistues të ngrohtores. Cila është via që shkon nga bregu i Diellit ku pastaj? Nëse e ke këtë informacion. Po, Alketa, këto janë duke duke vazhduar në zonat të caktuara dhe Termokos vazhdimisht i njofton edhe banorët se në cilat lagje do thotë në qofë se do të blokohet ajo pjesë e rrugës dhe në këtë mënyrë po zhvillohen edhe punimet e kemi parë që në disa zona tashmë dhe kanë përfunduar dhe vërehet edhe intensiteti i tyre që po bëhet një punë e madhe. O Flora, nuk po shohmë punëtor vetëm një djalë aty që ishte duke punu, a ka të tjerë? Apo është vetëm një? Se shumë të tjerë mund të jenë larg kamerës, nuk duan të ekspozohen. Po, a kontaktove me dikë, a kanë staf mjaftueshëm, apo bëjnë punë me hapat të ngadalë, si që kemi zakon, apo ku punohet me intensitet të lartë? Po, Alketa, vazhdimisht e vrenë që derisa, po, Alketa, e vretëm që tani vetëm sa u largua edhe një kamion që i solli edhe gypa, do të thotë ka punëtor, ka staf të tyre, vazhdimisht disa prej tyre ndoshta janë të duke vendosur gypat poshtë dhe nuk duken, mirë po nga fillimi këtu ku jemi ne dhe deri në fund vret një numër i punëtorve visar, mund ndoshta fokusosh kamerën tek pjesa e anës tjetër ku duken edhe punëtorët, duket edhe stafi, që janë vazhdimisht duke punuar. Me rëndësi që i kemi aty. Më pengon personalisht, po kjo s'do të thotë që është ajo e dur, apo super, po i shohim, që punimet kryen në këtë kohë, do me thënë kur në muajin e ardhshëm vetë se vinë mërgjimtarët dhe pastaj rrëmuja në komunikacion shkaktohet edhe e di mirë se çfarë na pret në verës, por besoj që deri në atë kohë mund të përfundojnë këto punime, Flora, ke informacion?
Me shpresën nuk ka ndonjë informacion sepse janë të ndara në lokacionet të ndryshme dhe gjithmonë është njoftime që sa më shpejt këto do të përfundojnë, por po besoj që ashtu siç e përmendët edhe ju kur vinë edhe mërgjimtarët të mos bëhet një të lovi, i kanë zonat e caktuara, nuk janë duke zhvilluar punimet për një herësh në mënyrë që të bëhet edhe bllokimi i rrugëve, kështu që gjithmonë është njoftime edhe më herët që mundson ata qytetarëve dhe të gjithë ata që lëvizin dhe i shfrytëzojnë ato rrugët të përdorin ndonjë rrugë tjetër, kështu që po besoj nuk do të ketë ndonjë problem. Fjora, mos penoj qytetarë, noj zonja ty të atyre banesave për rreth se mund të ankohen për pluhurin që u hynë brenda, me shumë të drejtë. Gjamat e pastër, brenda ditës mund shëndrojnë gjamat të papastër, për shembull. Po. Sa i përket banorëve, po më duket që kjo zonë është shumë e qetë. Vetëm një banor kishte më herët që lëvizte dhe sigurisht ndoshta ka shkuar në punë, ndoshta edhe tjerët kanë dalë edhe më herët. Mirë po, ashtu siç edhe po e shefni, nuk ka lëvizje përveç punëtorëve që po duken këtu të termokosit dhe që po i zhvillojnë punimet. Mirë moj, sa bukur është kur punohet, gjithmonë është bukur kur punohet, kur rregullohet diçka, e aq më tepër kur po bëhet rehabilitimi rrjetit ekzistues të ngrohtorës, ku shumë qytetarë do të mund të... Patjetër. I kemi, edhe mund të na shohin edhe televizor, shumë bukur. Mirë Flora, koha është e bukur, premtuese për punëtorët që janë duke punuar aty. Nuk do të bjerë shi, ndoshta pas dite po, por... Sigurisht. Duke qenë se kam punë me tokën dhe me dheun, ai edhe mund të rrëshqasë dhe pastaj na dalë problematikat e tjera. Po na shaj aty live edhe apo jo? Ha? Këtë i kemi një qytetar që thot direkt, po jeshon në televizion dhe është nga të rasa duke na përcjellur në dy forma live, dhe thot, edhe nga televizore, edhe këtu. Mirë shumë, mund të ketë patur një mendim zotriu për, nëse ishe zotri, me sa pa shumë, po, për nivelin e pluhurit, po, mirë mëngjesi. Keni ndë një mendim për këtu punime që po bët, është një lehtësim nga ana e termokosit edhe për juve si qytetar? Mirë shumë, është mirë. Mirë po punojnë. Se s'kem pas në nëzimi, s'kem pas, të fërën dëpt. Besojnë që të komu bo mirë, për të mirë. Po e s'ka dalë po punojnë. Shumë ka dalë po punojnë. Duhet të bëhet një intensitet me i shpejti punës? A, duhet, normal që duhet, po... Pas vendosin se këtyre gipave, sigurisht jeni të njëftuar që vendosin edhe macit në për radiator. Po, i kemi atë. I keni macet? Po, po. I kam nuk para 3-4 muaj. 3-4 muaj? Po, i kanë regulua të i kanë vantu. Po, për këtu punimet e kisha edhe nga prezentusja në studio një pytja, a pjo pëngon pluhuri? Ja, s'ka pjo, për i bojnë ditarët në bjullë, s'ka pjo. Po, i mbanë në bjullë. Po, edhe se bojnë pjo në shumë. Nuk bojnë pjo në bjullë. Sigurisht është pëjtër një kohë gjatë të bëtë një intervenimi tjilë? Po, shumë. Ka arë kohë. Ju ndjeni të kënaqër? Po, shumë. Faleminderit shumë nga gjatë. Zotë një Alketa, është televizori i lëshur, i lëshut tek dhoma tjetër dhe unë po e dëgjoj vetën edhe nga dhoma edhe këtu që po flasë. Po dëgjoj edhe po shoh. Dhe se jemi në përcjellje nga banorët këto. Edhe aq më tepër kur trajtohet një problematike lagjës së tyre, sepse sa po hap derën e shtëpis me këtë problem ballafaqohet. Po besoj që shumë shpejt do të regulohet edhe ky rjet ekzistusi ngrohtorës dhe qytetarët asaj pjese të kyqen pastaj në këtë rjet. Flora, pa tjetër. Sot kishe një ditë të ngjeshur të punës në mirë mëngjesi. Kështu që të falenderoj shumë për këto paraqitje. Ke bërë punë të shkëlqyer sot. Uroj ta kesh ditën e bukur. Faleminderit Alketa. Faleminderit Alketa, gjithashtu shihemi. Ma përqafo edhe visarin, sepse dhe po harroj me përshëndet e i shkreti po bën punë shumë prej mëngjesit. Faleminderit Alketa. Faleminderit ty.